Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me lajmet qendrore të Radio Televizionit 21. Gjatë vizitës në Shqipëri, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken deklaroi se për Kosovën dhe Serbinë dialogu është shtegu i vetëm i duhur, duke theksuar se mbështesin këtë proces të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Këtë deklaratë Blinken e bëri në konferencën e përbashkët me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, të cilën Radio Televizioni 21 e transmetoi drejt për drejt. Sa i takon Kosovës dhe Serbisë në mënyrë specifike, dialogu i lehtësuar nga BE-ja është i duhur dhe madje shtegur i vetëm i duhur dhe ne jemi të angazhuar të bëjmë gjithçka që duhet, që mundemi në mënyrë që të mbështesim të dyja vendet ndërsa ata përshkrojnë të shteg. Por gjithashtu dua të përgëzoj edhe rolin e Shqipërisë nëse ka qenë një forcë për stabilitet rajonal, për integrim rajonal dhe progres rajonal. Dhe ky është shtegu në fakt që kaq qartazi i sjell të gjithë drejt një të ardhme më të mirë. Ne dimë se cila është alternativa, pasi e kemi përjetuar, e kemi parë. Prandaj jemi të vendosur që të bëjmë gjithçka që mundemi për të mbështetur të gjitha vendet e rajonit që të ndërmarrin këtë hap, këtë shteg dhe shumë mbështesim në fakt dialogun e lehtësuar nga BE-ja dhe punojmë me Shqipërinë dhe të tjerë që të ndihmojmë vendet që të shkojnë përpara, të bëjmë përpara në këtë shteg. Në konferencë të përbashkët për media me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se janë të vetëdijshëm për vështirësitë e dialogut Kosovë-Serbi, por po ashtu edhe për faktin se Kosova duhet të përparojë në plotësimin e kërkesave të dialogut, të cilat bëjnë të mundur krijimin e një konteksti që e ngrej lart Kosovën si një republik që meriton gjithë mbështetjen e aleatëve strategjik. Ai përsëriti thirrjen për autoritetet e Prishtinës që të mos bëjnë asnjë hap të pakonsultuar me aleatët. Dërsa ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë, Jeffrey Hovenier, gjatë ditës deklaroi se vendimi për dinarin ka ndikuar në partneritetin e SBA-s me Kosovën, duke theksuar se çdo shpjegim tjetër është keq kuptim. Hovenier tha se deklaratat e zyrtarve amerikan kanë qenë shumë të qarta se Kosova duhet ta shtyjë vendimin e zbatimit të rregullorës së BÇK-s. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë, Jeffrey Hovenier, e bëri të qartë se çështja e dinarit ka ndikuar në partneritetin mes SBA-ve dhe Kosovës. Hovenier në komunikim me media shprehu shqetësimin se qeveria e Kosovës po vepron një anshëm dhe ka shprehur keqardhje që qeveria nuk po i përgjigjet kërkesave të tyre. Një nga zyrtarët më të lartë amerikan, James O'Brien, e bëri të qartë dhe mesazhi im është i qartë. SBA-ja ka shqetësime domethënëse për zbatimin e rregullores së BÇK-s. Shqetësimet e kemi thënë në publik dhe në privat. O'Brien, i cili është shefi im dhe i Gabriel Escobarit, e bëri të qartë se nëse qeveria e Kosovës nuk na konsideron partner, as ne nuk do ta konsiderojmë të tillë. Kam dëgjuar në intervista se kjo situatë nuk ka ndikuar në marrëdhëniet tona. Dua të jemi qartë. Thjesht nuk është e vërtetë. Kjo situatë ka prekur partneritetin ton. Çdo shpjegim tjetër është keq kuptim. Ambasadori Hovenier tha se ka ndodhur për herë të parë që Shtetet e Bashkuara të kritikojnë Kosovën në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Është rallë që në Këshill të Sigurimit përfaqësuesi amerikan të thotë gjëra kritike për qeverinë e Kosovës. Ambasadora Linda Thomas Greenfield e bëri këtë. Është rallë që ndihmës sekretari për Evropë James O'Brien të japë intervistë me tone e kontekst të tillë siç e bëri. Është shumë rallë. Reflekton për një problem. Shpresa ime është të ndalet kjo. Nuk duam të jemi në këto rrethana. Duam të jemi në rrethana tjera. Ambasadori Hovenier tha se përkushtimi i SBA-ve për qytetarët e Kosovës është më i fortë se kur, ndërkohë që në prag të festës së pavarësisë së Kosovës u shpreh se situata është e vështirë. Ai tha gjithashtu se SBA-t janë duke shpresuar që qeveria e Kosovës do t'i konsiderojë partnere. Nuk jemi në opozitë të flasim për masat specifike, por ne po shpresojmë se kryeministri Kurti do të na konsiderojë si partner dhe të zgjidhim këto probleme së bashku. Qeveria nuk duket se po punon për partneritet. Ne duam ta evitojmë këtë.
Ambasadori i Shteteve të Bashkuara tha se pezullimi i vendimit për dinarin nuk është vetëm kërkesë e Shteteve të Bashkuara, por e gjithë shteteve anëtare nga të cilat varet Kosova për të avancuar në rrugën drejt Bashkimit Evropian, NATO-s dhe Këshillit të Evropës. Deklarata të ashpra të ambasadorit amerikan në Prishtinë vijnë një ditë pasi kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se nuk po rrezikohet partneriteti me Shtetet e Bashkuara, duke theksuar se Republika e Kosovës nuk ka partner, aleat dhe mik më të rëndësishëm se Shtetet e Bashkuara. Partit opozitare shprehin shqetësimin për dëmtimin e raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. PDK, LDK dhe AK thonë se rrezikimi i marrëdhënieve me aleatin kryesor të Kosovës si pasojë sjelljes së qeverisë është akti patolerueshëm dhe nuk mund të tejkalohet në heshtje. Shefi i grupit parlamentar të PDK, Sabelar Tahiri, duke përmendur paralajmërimet e ndihmës sekretarit të Shtetit Amerikan James O'Brien për Kosovën, tha se shkoputja e partneritetit me SBA nuk duhet të tejkalohet në heshtje dhe se ekzekutivi duhet të mbahet përgjegjës. Kur do ta kishte menduar 16 vite më parë që në 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, Kosova do të jetë vendi sankcionuar nga Bashkimi Evropian? Kur do ta kishte menduar 16 vite më parë që në prag të përvjetorit të 16 të pavarësisë tonë marrin kërcënimet më të ashpra nga qeveria amerikane për shkputjen e partneritetit tonë pra me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qëndrim kritik shprehu edhe deputetja e LDK-s Rezarta Krasniqi, e cila akuzoi kryeministrin Albin Kurti se po dëmton marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vendi sot ndodhet në sankcionet e Bashkimit Evropian nga mos koordinimi i saj qeverie me aleatët tonë ndërkombëtar, ku janë bllokuara projekte me vlerë prej 295 milion euro. Veç sankcioneve ky pushtet ka dëmtuar edhe marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo kuptohet qartazi edhe nga deklarimet e tyre publike dhe mesazhet që përcjellin. Ndërsa shefi i grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri tha se përveç përketësimit të marrëdhënieve me miq dhe aleatët ndërkombëtar, qeveria ka sjell ekonominë e vendit pranë kolapsit. Ekonomia në që fse dojmë apo zdojmë e pranu, është para kolapsit. Sektori privat, ju e një deputet komunave ndryshme, diskutoni me ta. Ka një situatë emergjente, e cila është ka vjen në buzë të një situatë të një katastrofe të shtetit Kosovës. Nga ana tjetër, shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes, Mimoza Kusari, tha se Kosova asnjëherë nuk ka devijuar nga rreshtimi në vlera demokratike. Para dhe pas hyrjes në fuqi të kësaj rregulloreje, është krijuar përshtypja sikurse Kosova ka ndaluar çarkullimin e dinarit serb në Republikën e Kosovës. Kjo nuk është e vërtetë, pasi me këtë rregullore dinari mund të posedohet dhe përdoret sikurse çdo valutë tjetër e huaj në Republikën e Kosovës. Pra njëjë siç përdoret dollari amerikan, funta britanike, leku shqiptar, franku zviceran apo valuta tjera. Prapa dyerve të mbyllura për media, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi raportoi për procesin e dialogut me Serbin në Komisionin e Punëve të Jashtme. Pushteti tha se arsyeja e mbylljes së komisionit ishte konfidencialiteti i dokumenteve. Për opozitën, në këtë raportim nuk ka pasur asgjë konfidenciale dhe si pasaj, kjo ishte një dramë e pushtetit. Pas përfundimit të raportimit në Komisionin Parlamentar të Punëve të Jashtme për dialogun Kosovë-Serbi, i cili u zhvillua pa praninë e medjave, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi refuzoi të flasë për media. Detaje për raportimin e tij dha kryetarja e këtij komisioni nga radhët e pushtetit Arbëresh Kryeziu. Sipas saj, raportimi ishte mbyllur për shkak të, siç tha, dokumenteve konfidenciale që u paraqitën nga zëvendës kryeministri Bislimi. Fakti që kemi vendosur me mbajt një takim të mbyllur ka qenë pikrisht për shkak se zëvendës kryeministri na ka paralajmëruar që do ndaj me ne disa dokumente cilat janë konfidenciale dhe për cilat sigurisht nuk preferohet që ato të ndajnë me opinionin për shkak të procesi që është shumë fragil në fazën në cilën është. Kjo ka qenë arsyeja pse kemi kërkuar që mediat të lirojnë sallën dhe jo për shkak se ne nuk jemi transparent në këtë procesi që mundua të jepej si arsye për anën e opozitës. Kemi folur për procesin e dialogut në faza të ndryshme, por veçanti fokusi ka qenë tek muajt e fundit dhe zhvillimet që kanë ndodhur. Fokusi ynë ka qenë tek
çështja e Banskës dhe kemi fol shumë edhe për atë se çfarë pritet ndodh në procesin e dialogut tani etuet tutje. Do të thonë kemi marr informacione që besoj që kanë qenë shumë nevojshme të ndohen në veçanti, po besoj për deputetët e opozitës, cilët i shohim her pas here që nxjerrin opinionin publik informacione që janë krejtësisht të pavërteta. Por ndryshe deklaroi opozita. Antarja e Komisionit të Punëve të Jashtme, deputetja e PDK-s Arjana Musliu, tha se gjatë këtij raportimi për dialogun me Serbin nuk ishte asgjë konfidenciale, teksa akuzoi zëvendës kryeministrin Bislimi për, siç tha, sulm personal. Në këtë mbledhje nuk pat as edhe një informat të vetme të cilën e konsiderojmë konfidenciale. Pra, krejt ajo, çfarë provon pushtetit të bëj, është që të ngris drama në publik, se gjoja po flitet diçka me konfidencialitet. Nuk pat asnjë informat më shumë se ajo që keni dëgjuar dhe keni parë në prononcimet e zotit Bislimi, po ashtu mora një sol personal, i cili as pak nuk është për të vlerësuar. Sulmet ishin të nivelit profesor-student dhe aty gjoja se unë jam fshu në plagiatur në kohën sa kam qenë studente, gjë që nuk qëndrëm, pasi që unë kam qenë studente me oja në AUK dhe mbi të gjitha kam qenë studente bursise. Duke folur për raportimin e mbyllur të zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi për procesin e dialogut Kosovë-Serbi, analisti politik Artan Muhaxhiri thotë se qeveria duhet të jetë transparente për këtë çështje. Nëse qëllimi ka qenë të bën një efekt dramatik, atëherë kjo është diçka tjetër, por në esencë duhet të ketë transparencë maksimale, sepse në këtë mënyrë edhe përgatitet opinioni kosovar për hapat të cilët do të ndërmarrë qeveria në të ardhmen në afërt. Procesi i dialogut Kosovë-Serbi tash sa kohë është i bllokuar. Sipas partisë në pushtet, lëvizjes vetëvendosje, për të pasur zhbllokim të këtij procesi duhet të ketë lëvizje nga ana e Serbisë e po ashtu edhe nga BE-ja në kuptim të trajtimit të paleve në mënyrë të barabartë. Partia më e madhe opozitare në kuvend PDK vazhdon të këmbgul kundër votimit të marrëveshjeve ndërkombëtare, derisa Kosova është në sanksione. Edhe për një kohë duket se këto marrëveshje do të mbesin të bllokuara pasi për miratimin e tyre nevojitën 2/3 e votave të deputetëve. Pushteti dhe opozita në Kosovë nuk po gjej një kompromis për miratimin e ligjeve të rëndësishme në kuvend. Partia Demokratike e Kosovës vazhdon të mbaj qëndrim të njëjtë për çështjen e marrëveshjeve ndërkombëtare, derisa Kosova vazhdon të mbetet në sanksionet e BE-s. Qeveria përveç se ka krijuar këtë ndarje që sapo elaboruam në pjesën e faktorit ndërkombëtar, shumë më keq, shumë më thellë, shumë më ulët dhe shumë jo meritor për vendin e ka përçarë skenën e brendshme politike, duke anashkaluar, përbuzur, fyer deri në shkaqmëri, qoftë kabineti qeveritar, qoftë qeveria vetë në tërësi, kryeministri, pjesën e opozitës brenda vendit. Dhe opozita nuk ka alternativë tjetër përveç të vendosë vijat e tilla. Por një kohë edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ishte kundër votimit të këtyre marrëveshjeve, por më vonë ndryshoi qëndrim. Deputetja Time Kadriaj tha se do t'i votojnë këto marrëveshje, por si pasaj, qeveria Kurti duhet të jetë më transparente ndaj opozitës. Edhe në fillimet e para ne kemi deklaruar se do t'i votojmë marrëveshjen ndërkombëtare. Ndonjëherë që kemi abstenuar ka qenë për shkak të sjelljeve të qeverisë dhe për shkak të mos respektimit të ndonjë nisme apo iniciative të opozitës, edhe në këtë rast Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës. Ne përgjithësi kemi deklaruar se do i votojmë, jo për hir të qeverisë e për shkak të qeverisë, po do votojmë për hir të qytetarëve të Kosovës. Instituti Demokratik i Kosovës vlerëson se përplasja mes pushtetit dhe opozitës për çështjet e rëndësishme po i shkaktojnë dëmë vendit. Në kontekstin e vitit të fundit, deputetët kundrejt marrëveshjeve ndërkombëtare mund të pohojmë se nuk kanë ushtruar funksionin e tyre me përgjegjësi më të lartë. Në pikpamje të kritikës që duhet të bëjmë kundrejt tyre, fillimisht duhet të fokusohemi tek roli i partive politike, të cilat kanë krijuar një lloj klime të papërshtatshme dhe një mungesë të konsenzusit për të kaluar marrëveshjet ndërkombëtare. Dhe së dyti duhet t'i bëjmë thirrje deputetëve që
marrëveshjet i trajtojnë mbi bazë të reflektimit dhe bindjeve të tyre individuale dhe jo të përcaktimeve të përgjithshme të ordhura nga lart nga kreret apo zyret e partive. Sipas ligjit, marrëveshjet ndërkombëtare në kuvendin e Kosovës mund të ratifikohen vetëm me votat e 2/3 së deputetëve, përkatësisht 80 nga 120 deputet sa ka kuvendi i Kosovës. Tani e kemi të gatshme edhe deklaratën e Kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama bërë në konferencën e përbashkët me sekretarin Amerikan të shtetit Antony Blinken në Tiran, ku ai foli për çështjen e procesit të dialogut përmes Kosovës dhe Serbisë. Pa diskutim që ne ndjehemi të keqardhur sa herë që shohim hapa mbrapa dhe pa diskutim që ne jemi të vetëdijshëm për vështirësinë e këtij dialogu. Pa diskutim ne jemi të vetëdijshëm për dhimbjen e plagëve të një tragjedie jo shumë të largët për ata që sot jetojnë në Kosovë. Patyshim një vetëdijshëm edhe për faktin se në moment saktuar, si që ishte rasti i sulmit terrorist në Banjsk, Serbia nuk është se endimon gjithmonë si duhet procesin, por ama në ratë parë Shqiptarët e Kosovës, dhe pastaj të gjithë nësë bashku duhet jemi të vetëdijshëm se është në interesin ton, është në interesin e Kosovës që të përparoj unilateralisht nëse është nevoja në realizimin e të gjitha atyre kërkesave që janë në tryezën e dialogut, të cilat nuk janë kërkesa shtrënguse, nuk janë as kërkesa që Kosova të lëshoj 1 milimetër nga digniteti, sovraniteti dhe ardhmëria e vetë. Por janë kërkesa që bëjnë të mundur përmes realizimit tyre krijimin e një konteksti që e ngre lart Republikën e Kosovës si një republikë që meriton të gjithë mbështetjen, të gjithë respektin, të gjithë besimin e aleatëve dhe partnerëve tanë strategjikë. Pa të cilët, ardhmja bëhet shumë më e largët dhe tashmja bëhet shumë më e ndërlikuar. Prandaj edhe sot, pasi kemi diskutuar, unë dua ta përsëris apelin tim, apelin ton për autoritetet e Prishtinës, që të mos bëjnë asnjë hap të pa konsultuar dhe të pa koordinuar me aleatët tanë strategjikë. Kjo pra ishte vizita e pare sekretarit Amerikan të shtetit Antony Blinken në Shqipëri, e cila është përqëndruar në çështjet e përparimit të Shqipërisë, por edhe të rajonit të Ballkanit Perëndimor. Ndjekim kronikën e përgatitur nga gazetarët e Vision Plusit. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken mbriti sot paraditën në Tiranë, vizitë që shënon një prej momenteve më të rëndësishme në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sekretari Blinken u prit në aeroport nga ministri i Jashtëm Ilir Asani, i cili uroi mirëseardhje në emër të qeverisë shqiptare. Gjatë vizitës së tij të parë në Shqipëri, sekretari i Shtetit Antony Blinken do takohet me presidentin e Republikës Bajram Begaj, kryeministrin Edi Rama, e do të marrë pjesë në një aktivitet më të rinj në ambientet e piramidës për të festuar të ardhmen e marrëdhënieve SBA-Shqipëri. Gjatë vizitës të torshë në Tiranë, agjentën e sekretarit Blinken janë parashikuar takimet me drejtuesit e sistemit të drejtësisë, pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë mbështesit kryesor të miratimit të reformës në drejtësi e zbatimit të saj. Në agendën e sekretarit shtetit gjithashtu është parashikuar edhe një takim me afganët që janë strehuar në Shqipëri në pritje për t'u pajisur me vizë për t'u larguar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës.
Vizita e Antony Blinken në Tiranë shënon vizitën e 6 të një sekretari amerikan të shtetit që përerëzimi të diktaturës komuniste. Departamenti Amerikan i Shtetit shëroi më herët se gjatë kësaj vizite, sekretari Blinken do të konfirmoj marrëdhëniet e afërta ndërmjet Shteteve të Bashkuara e Tiranës zyrtare, duke vënë dukje se Shqipëria është një partner kyç për stabilitetin në Ballkanin Perëndimor dhe një aliat i qëndrueshëm në përkrahje të suverenitetit dhe integritetit territorial të Ukrainës. Kemi në studio me informacionet të tjera. Trupi gjykues në gjykatën speciale në Hagë miratoi tërheqjen e mbrojtësit kryesor të Hashim Thaçit, avokatit Gregory Kohe. Duke marrë parasysh se Thaçi dhe Luka Mishetiq, aktualisht njërin nga mbrojtësit e Thaçit, u pajtuan që Mishetiq të zëvendësoj Kohen, trupi gjykues ftoi palët dhe administratorën që të ndërmarrin hapat e nevojshëm për të caktuar Mishetiqin si mbrojtës të Thaçit sa më shpejt që të jetë e realizueshme, thuhet në njoftimin e gjykatës speciale në Hagë. Trupi i gjykues po ashtu miratoi tërheqjen e mbrojtës si tjetër të Hashim Thaçit, avokatit Joe Reader. Për shkak të mos përmbushjes e obligimeve financiare, ekipi mbrojtës i Thaçit në krye me avokatin Kohe pati kërkuar tërheqjen nga përfaqësimi i Thaçit para gjykatës speciale në Hagë. I akuzuari për vrasjen tentativ ndaj gazetarit të RTK-s Albana Selimi u dënua me 4 vjet burgim. Sipas dosjes së prokurorisë, i dënuari Arsim Limani ka tentuar të privojë nga jeta gazetarin e RTK-s përmes ndezjes së flakës në garazhin e shtëpisë së tij. Me 4 vjet burgim është dënuar Arsim Limani, i cili akuzohet për vrasje të rënd në tentativ ndaj gazetarit të RTK-s Alban Selimi. Ky vendim është marrë sot në seancë gjyqësore, ku trupi gjykues tha se të dënuarit i llogaritet edhe koha e paraburgimit. Kryetarja e trupit gjykues gjykatës Jamedi Bytyçi po ashtu theksoi se i njëjti obligohet të paguajë edhe shpenzimet e procedurës penale. I akuzori Arsim Limani është fajtor për veprën penale shkaktimi rrezikut të përgjithshëm të paraparë me nenin 356 paragrafit 1 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Andaj gjykata konfirm dispozitat të Kodit Penal dhe të Kodit të Procedurës Penale të njëjtin e gjykon, me dënim me burgim për 4 vite duke ja llogaritur në dënimin e shqiptuar edhe kohën e kaluar në masën e paraburgimit, dhe ato të arrestit shtëpijak nga data 18 mars 2023 deri me datën 15 shkurt të vitit 2024, e të cilin dënim i akuzori do të fillon të mbajnë afat për 15 ditë pas për të fuqishmërisë të këtij aktgjykimi. Pashtu i akuzori obligohet të paguajë shpenzimet e procedurës penale sipas llogarisë përfundimtare të gjykatës dhe atë në emër të poshtëllit gjyqësor në shumën prej 300 euro dhe në emër të fondit për kompenzimin e viktimave të krimit shumën për 50 euro. E të gjitha këto në afa për 15 ditë. Avokati mbrojtës i gazetarit Selimi, kujtim Kërveshi, tha se si pal e dëmtuar janë të kënaqur me dënimin që, si që tha, do të shërbej si kultur për të gjithë ata që sulmojnë fjallën e lirë. Jemi të kënaqur si pal e dëmtuar dhe përfaqësues si pal e dëmtuar në lartësinë e dënimit shqiptuar sot nga gjykata. Mendojmë që është dënimi merituar. Në përputhje me gjithë ato që ka ndodhë, besoj që është një kulturë vendosjes edhe në kuptim të mbrojtjes lirisë së fjalës dhe punës juaj si media në opinion, që kushdo që ja merr mendja me sulmun këtë formë lirinë e shprejes, ka më përballë me dënimet të tilla. Edhe i dëmtuari Alban Selimi tha se është i kënaqur me dënimin, por se ende nuk e din motivin e personit se pse e ka kryer veprën penale. Ajo që dihet është që personi tashmë i dënuar për veprën penale nuk ka treguar asnjëherë cili ka qenë motivi dhe shtytësit e kësaj vepre penale, dhe kjo do të jetë një dilemë që do të përcjell. Po ashtu dihet që hetuesia e ka humbur një CD gjatë procesit gjyqësor dhe po shpresojmë shumë që prokuroria e shtetit do të jetë vigjilente dhe të hetojë atë pjesë dhe të dihet cili është arsyeja që humbi CD-ja në një proces kaq të ndjeshëm ku bëhej fjalë për një gazetar. Sipas dosjes së prokurorisë, i dënuari Arsim Limani ka tentuar të privojë nga jeta Alban Selimin përmes ndezjes së flakës në garazhin e shtëpisë së tij.
Në këtë fillim vetëm mbi 100.000 qytetarë aplikuan për pasaport flux, ky që ka zgjatur radhët e pritjes për këtë dokument. Sipas Agjencisë Regjistrimit Civil, aplikime për të pajisur me pasaportën e Kosovës ka edhe nga qytetarët serb. Rallë të gjata të qytetarve janë parë gjatë këtyre dy muajve në Agjencinë për Regjistrim Civil për të pajisur me pasaporta. Që nga liberalizimi vizave deri më tani, mbi 100.000 qytetarë kanë bërë kërkesën për të pajisur me këtë dokument. Kryeshefi Ekzekutivi Agjencisë së Regjistrimit Civil, Blerim Camaj, tha se numri i lartë i aplikimeve ka zgjatur kohën e pajisjes me pasaporta nga 15 ditë në 30. Ai bëri të ditur se kërkesa për pajisje me pasaporta ka edhe nga qytetarët serb. Dhe deri më tash janë mbi 1.000 aplikime të tyre. Në muajin janar dikon kanë aplikuar rreth 71.000 qytetarë për pasaporta, ndërsa në muajin shkurt deri kur po flasim rreth 30.000. Do të thotë në vitin e kaluar gjithsej kanë aplikuar rreth 300.000 qytetarë. Në muajin dhjetor të vitit kaluar shihet rritja që edhe interesimi qytetarve, por ky vetë është kërkesat janë më të mëdha. Edhe serbet janë të pajis me pasaporta, vlen të theksohet se në 4 komunat veriore, vetëm janari i vitit kaluar, ka qenë 20, ndërsa që tashti janë mbi 1.000 qytetarë që kanë apliku për pasaporta. Por numri i lartë i aplikimeve për pasaporta për shkakton edhe pritje të gjata, që po ngjall pakënaqësinë ndër qytetarë. Ai pavanohet se po duhet të pritet. E më pas mund të bëvë edhe ministria, edhe këta miqë të funksionojnë me krimin sa më shpejt. Sipas ministrisë është me pritje, se ka dikush ka më shku. Ta shalë shu liberalizimi, për çat mirë me kohë sa më shpejt as më mirë. Sipas të pritet shop. Se ko e plakë, ko e plakë, kjo është problemi si. Në pas mujtë. Po së di, unë e këmë marë numërën 804, tash dikun janë 2 orë për sigurisht dhe në pritë, ama teper. Besi që pa. Besi që kjo është grumblim i madhi njerëzve, kështu që po presim. Kjo faktologjia, dikush nervozohet, po duhet të me pritë, duhet me pasë dërim, për këtë punë që a keve bota. Si pas Agjencisë së Regjistrimit Civil, mosha mesatare aplikuesve për pasaporta është nga 18 deri në 35 vjeç, me mbi 33.000 aplikime. Sot në moshën 77 vjeçare, vdiq drejtori i financave i radiotelevizionit 21 Ekrem Kelmendi. Si ekonomisti diplomuar Ekrem Kelmendi dha një kontribut të shkëlqyer në ngritjen dhe zgjerimin e mediumit ton për dy dekada e gjysmë. Kolektivi i radiotelevizionit 21 do ta ndjej humbjen e menaxherit dhe kolegut të zellshëm i cili për vite të tëra u kujdes jo vetëm për sektorin e financave, por në përgjithësi për rrugtimin e suksesshëm të mediumit ton. Ekrem Kelmendi, pas diplomimit në Fakultetin Ekonomik të Universitetit të Prishtinës, punoi në institucionet e larta të Kosovës. Ai la pas vetës bashkëshortën dhe tre djem. Për datën dhe kohën e varrimit të ndjerit do t'ju njoftojmë në ndërkohë. Arben Taravari, kryetari Aleancës për Shqiptarët, do të jetë kandidat për president nga Aleanca për Shqiptarët me përkrahje të lidhjes evropiane për ndryshim. Ai pret që brenda 2 ditësh të mblidhen 10.000 në shkrimet e nevojshme për kandidaturën e tij. Arben Taravari edhe zyrtarisht shpalli kandidaturën për president të Republikës së Maqedonisë së Veriut në sheshin e Gostivarit bashkë me liderët e lëvizjes evropiane për ndryshim. Taravari tha se ka ardhur koha që vendit të ketë një president shqiptar. Me propozim të kryesisë së Aleancës për Shqiptarët dhe mbështetjen e lëvizjes evropiane për ndryshim, sot para jush prezantohem si kandidat për president të vendit. Është privilegj të kem besimin e kaq shumë faktorëve, është përgjegjësi të jem i zgjedhur dhe i besuar i tyre. Është mision të jem zëri i juaj. Pres me respekt votën e çdo njërit prej jush, vendit i ka ardhur që të ketë një president shqiptar, jo teknikisht, por realisht. Uroj sukses për çdo kandidat dhe qoftë kjo fushat një histori frymëzimi
evropianizimi dhe triumfi. Taravari shprehet i bindur se do të shkojë në raundën e dytë. Ai përmendi zgjedhjet prezidenciale të SBA-ve. Kur në Ameriku zgjodh një president me ngjyrë, pse në Maqedoni të mos ketë një president shqiptar, tha Taravari. Zajdno analizirafme. Së bashku analizuam dhe morëm vendim se shumë është me rëndësi 24 prilli kur ne sigur do të shkojmë në rundin e dytë dhe ka indicie për rezultat mirë. Në Amerikë, kur ndodhi që një person me ngjyrë të fitoi në zgjedhje, pse të mos mundet edhe në Maqedoni pas 30 vjetëve demokraci, që të mos fitojmë përkrahjen para së gjithash nga shqiptarët, më pas edhe nga bosnjakët, romët dhe maqedonasit. Unë jam shumë i bindur se do të fitojmë vota më shumë se sa presim. Që dobijem e glasovi kolku shto i ne oqekuvame. Taravari do të qëndroj në kryet të komunës së Gostivarit, thase nëse zgjidhet president, do të jep dorheqje, në të kundërtën do të vazhdoj të menaxhoj me komunën. Për kandidatur, Taravarit i duen 10.000 nënshkrime, për çka thase do të mbliden brenda dy ditëve nga momenti kur do të marrin dritje shilin nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor. Me kandidat për president, pritet të dalë edhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Televizioni 21 në Shkup mëson se kandidati më serioz nga radhët e BDI-s është ministri Bujar Osmani. Tek LSDM, ndërkohë mbështetje më të madhe ka presidenti aktual Stevo Pendarovski, mirëpo në listë janë rreth 15 emra të ndryshëm. Pasi opozita shqiptare shpalli kandidaturën e Arben Taravarit për president, Televizioni 21 mëson se edhe Bashkimi Demokratik për Integrim do të del me kandidatin e saj. Mësohet se brenda partis ka pasur debat nëse kandidati duhet të jetë partijak apo jo partijak. Si jo partijak, janë përmendur Imer Selmani, Abdul Menaf Begjeti dhe Besa Arifi. Mirë po pasi e shterur debati, është vendosur që kandidati të vijë nga brenda partis, ndërsa emri më serios është ministri aktuali punëve të jashme Bujar Osmani. I pyetur para pak ditësh, Osmani tha se për këtë duhet të vendos kryesia e partis. Paraprakisht përflite që BDI dhe LSDM të dalin me kandidat konsensual për president, mirë po pasi opozita shqiptare paralajmëroi kandidat, BDI u tërhoq nga kjo ide. Sa i përket LSDM-s, emri më i pëlqyer brenda degëve partijake është ai presidentit aktual Stevo Pendarovski, tregoi antari i bordit ekzekutiv të socialdemokratëve Andrej Petrov për Slobodën Peçat. Mislim da kima poveke kandidat, ima 15. Mendoj që ka më tepër kandidat. Ka rreth 15 kandidat që janë propozuar deri tani. Stevo Pendarovski është njëri nga të propozuarit me më shumë ti propozime nga degët komunale të LSDM-s. Mirpo ka edhe të tjerë. Por a pret Pendarovski mbështetje nga BDI pasi këta të fundit e kritikuan për mos dekretimin e ligjit për lojrat të fatit? Zakonot, gonosat, goglasat... Ligjin e sjellin 55 persona, prej tyre 55, i gjithë grupi parlamentari LSDM-s. Votuan për, do më thënë duhet të më pyesësh nëse pres mbështetje nga LSDM. Vendimi do të sillet për 5 deri 10 ditë nga tani. I pyetur nëse ka frikë nga një kandidat eventuali përbashkët mes BDI-s dhe LSDM-s, Arben Taravari tha se mjafton të ketë një fushat europiane. Të tregojmë për atë që zotohemi të gjithë gjatë kohë se pa dyshim jemi alternative vetme për Maqedoninë është rruga europiane, kështu që me respekt për çdo kandidat e bëjmë garën politike, kush fiton ja urojmë njëri tjetrit, kështu që asgjë të keqe, vetëm respekte për çdo njërin që mendon se duhet të kandidon për president shtet. Nga ana tjetër, VMRO DPMN ende nuk e ka për të ditur emrin e kandidatit për president. Përndryshe, deri tani zyrtarisht kandidaturat për president shteti kanë shpallur Arben Taravari nga opozita shqiptare, mjeku Velo Markovski si kandidati pavarur dhe Biljana Vankovska nga Levica. Për më shumë informacione, klikoni në portalin tonë rrëtëvën 21.tv. Mirëmbeqi.